Mënyra në cilën Serbia e Vučićit po bëhet një shoqëri e dhunshme, jo demokratike dhe represive nga dita në ditë, të kujton jashtëzakonisht periudhën nga viti 2000 deri në vitin 2013, në cilën Rusia e Putinit gradualisht u shëndërrua në një diktaturë të hapur brutale, ku kundërshtarët politik burgosen dhe vriten. Kështu tha Zvijić, kryetari i bordit këshillimor ndërkombëtar të qendrës së Beogradit për politikë të sigurisë, në një intervistë për gazetën Nova. Mënyra se si Serbia e Vučićit po bëhet një shoqëri e dhunshme, Zvijić nuk ka dyshim se shpejt ai do ta kthejë Serbinë në Rusi të Putinit. Shumë ngushëlloi veten se harangu i Vučićit kundër aktivistëve mjedisorë dhe shoqatave të qytetarëve është vetëm një shkurtër dhe se synon të trem njerëzit dhe t'i largoj ata nga protestat. Të mos jemi naiv, me veprimet të tilla, regjimi po tenton kufi të represionit deri ku mund të shkojë. Nëse e lëm të kaloj, vijat e kuqe do të kalohen dhe nuk do të ketë më kthim. Nëse i lejohet Vučićit, do ta kthejë Serbinë në Rusi të Putinit. Për këtë nuk kam asnjë dyshim. Ai thotë se në Serbi demokracia po vdes dita ditës. Fillimisht, praktikisht na hoq liria e shtypit, pastaj e drejta e votës dhe tani po përpiqen të na heqin lirinë e tubimit në këtë mënyrë. Ashtu si në serialin për Ralla e Shërbëtores, hap pas hapi zgjohen në një diktaturë pa e kuptuar as vetë. Zvijić ka komentuar edhe vizitën e zyrtarit të lartësisë para pak ditësh në Serbi. Amerika nuk e ka harruar as Radojčićin dhe as incidentet e pakëndshme në Banjsk dhe besoj se edhe në këtë kuptim janë dërguar mesazhe të caktuara. Është e rëndësishme që Ballkani të mos i hap derën fuqive të tjera si Rusia dhe Kina. Në këtë kuptim supozoj se përveç temave botërore, më së shumti u fol për Banjskën, Bosnjë-Hercegovinën dhe Kosovën.